Komisioni për Siguri i Kuvendit dhe Kosovës ka diskutuar sot me policinë e vendit projekt buxhetin e policisë për vitin 2017. Përfaqësues të policisë bën të ditur se janë 2 milion euro që janë dhënë për paga dhe me ditje, por kjo shumë sipas tyre nuk është mjaftueshme nga se duan edhe 2 milion shtesë buxhet për obligime tjera që kanë pjesëtarët e sigurisë. Kurse antari këtij komisioni Recep Selimi tha se nga ajo që u pa në këtë raportim është se policia nuk është e kënaqur as pak me projekt buxhetin e vitit 2017. Po ashtu Selimi e pyeti policinë se sa i duhet buxhet për kapacitetet ajrore, pra kur është fjala për helikopter. Ne dimë sa herë në retorikën tonë politike edhe në diskursin publik përmendet krijimi njësisë helikopterëve. Në shtatë të ishte mirë që me ditë për sa mjetë e financiare kemi ngellë ne paket njësi e mbi të gjitha pa kapacitetet ajrore të policisë. Sepse nuk është thjesht një njësi shtesë, është krijim i ri. Deputetët e Partisë Demokratike Ganimet e Mosliut ju duk interesante, derisa pjesëtarët e policisë ballafaquan me mungesën e këpucëve. Nuk duhet ndalen të ato kërkesat se kur fillu të me numru të skadrilat helikopterve dhe gjona tjera si kërkesa më të vërtejt ishin entuziasme, por kur pëdel në fund që kemi probleme pajisje me këpucat, kjo lënë shumë për dëshiru, prandaj dhe zdo të hynë detajet. E kryetari këti komisioni Daud Haradinaj e pyeti policin për servisimin e automjeteve për shka tha se ka dyshim për keq përdorimin e mjeteve të destinuara për servisim. Ta marim vetëm për servisim të automjeteve, dhe më thonë keni barë mjete, për i vitit 2012, 139 automjete nuk janë servisu, nuk janë regjistru, dhe mos flasim që ka dyshime që për shemë do të marë për i dëqani me servisu në fushë Kosovë një automjete.